Lihe në qeli bashkëshortër Sharaf dhe Donika Aliko, të cilët dyshohen për vrasjen e 92 vjeçares. Gjykata e Gjirokastrës ka vendosur dje masën e sigurisë arrest me burg ndaj 66 vjeçarit dhe gruas së tij 59 vjeçe, pas provave të paraqitura nga prokurori Julian Çafka. Ndërkohë, avokati i mbrojtës Arjan Soti i ka cilësuar antiligjore veprimet e prokurorisë dhe të policisë, ndërsa provat si të pamjaftueshme, duke kërkuar kështu lirimin e çiftit Aliko. Ndërsa dy të pandehurit kanë mohuar akuzat ndaj tyre, si dhe përfshirje në këtë ngjarje, Sharafi ka deklaruar se nëna e tij është vetvarur, por e ka fshirur këtë fakt pasi i vinte turp nga fqinjet dhe ata që i njihnin. Ai është shprehur se ka qenë bashkëshortja që e ka njoftuar për vdekjen e nënës. Pasi më telefonoi Donika, lash punën dhe u nisa direkt për në shtëpi. Nënën e gjeta të varur poshtë krevatit, ka thënë 66 vjeçari, ndërsa Donika Aliko ka treguar se si e gjeti vjerrën e saj të vdekur. Djali dhe nusja e viktimës janë shprehur se nuk kanë pasur konflikte për pronat dhe se të gjitha këto janë shpifje. Mësohet se dëshmitë dhëna nga bashkëshortët Aliko në lidhje me ngjarje kanë qenë kontradiktore. Në fund të seancës, togat e zeta të Gjirokastrës lanë në burg dy të pandehurit deri në përfundim të hetimeve. Ngjarja për të cilën akuzohen Sharaf dhe Donika Aliko ka ndodhur në 10 tetor. Ajo u publikua vetëm 3 ditë më parë. Burime zyrtari nga policia deklaruan se hetimet nisën pas denoncimit të bërë nga vajza 70 vjeçare e viktimës, e cila jeton në Tiranë. Sipas bluve, kjo e fundit akuzoi vëllain dhe nusën e tij për vrasjen e nënës. Pas kallëzimit dhe hetimeve të kryera, policia arrestoi bashkëshortët Aliko, të cilët fillimisht kishin deklaruar se 92 vjeçarja kishte pësuar vdekje natyrale dhe më pas pohuan se ajo u vetvra. Gjithashtu u bodhe zhvarrimi të ndjerës nga një grup ekspertësh mjekoligjor, të cilët do të përcaktojnë shkakun e vdekjes së Bukuria Alikos.